Stop mundësohet nga 82 Loaded with Energy, Tylol Hot dhe Veza Vital. Po nxito, moj! Nxito! Alarm ofertash në Spar. Vetëm për 4 ditë. Ulje tronditëse që nuk i gjeni askund tjetër. Ballokume 39 lek, qumësht Alpston 89 lek, djathi but Spar 2 cop 290 lek, Vudi Aja 125 lek, makarona italiano 49 lek, salcë Spar 89 lek, Bravo Pjeshke 109 lek, Red Bull 99 lek, Express Lavazza 6599 lek, Sapun Dove 65 lek, Skip 67 larje 1149 lek, Set kost pastrimi 1699 lek, tekstile shtëpiake, ulje deri në 50%. Spar, pranë familjes, çdo ditë. Beson ende në ëndrrat e tua? Zgjoi me aromat freskuese të zbutësit të rrobave Semana. Kur bota ka harruar si të ëndërroj, guxo ta rigjallërosh me Semana Extra Fresh. Jepi sërish jetë dhe freski afatgjatë rrobave me Semana Extra Fresh. Freski që zgjon ëndrrat tuaja. Kjo është Ema dhe ky është sistemi i saj imunitar, i cili ndonjëherë ka nevojë për pak ndihmë. Për këtë është Actimel, me vitamin D dhe B6, që shkojnë deri në aparatin tretës dhe përthithen, për të mbështetur sistemin imunitar. Actimel, mbështet sistemin tënd imunitar. Kur ke pak kohë dhe të duhet fuqi e madhe, zgjidh Fairy Max Power, formula më e fortë e Fairy për heqjen e yndyrës. Në ujë të ftohtë pastron 4 herë më shpejt, që do të thotë 4 herë më pak fërkim. Për ta besuar, provoje. Fairy Max Power, shpejtësi Max, pastrim Max, fuqi Max. Hej fëmijë, a keni dëgjuar për këpucët e reja magjike Skechers? Ato quhen Skechers Slip-ins. Vishi dhe je gati. Është magjike me Slip-in Skechers. Pa prekje, pa lidhje. Të gjithë do çuditen me këtë trik të ri. Merr Skechers Slip-ins. Pse zgjodhët Savex Premiumin e ri? Shikoni këto ngjyra të ndezura. Nuk ka asnjë gjurmë njollash. Formula e re, edhe më e fuqishme e Savex Premium, eliminon edhe njollat e thata, duke i mbajtur pëlhurat më të shndritshme se kurrë. Savex Premium, cilësi e re, standard i ri Savex. Netët që nuk harrohen nuk ndodhin rastësisht, ashtu si shpërblimet. Bëhu klient i ri sot. Hap llogari rrjedhëse direkt nga telefoni me Raiffeisen Youth. Paguaj me kartat Raiffeisen dhe fito deri në 4500 lek për 3 muaj. Raiffeisen Bank. Make it happen. Plani I, platforma më e madhe televizive shqiptare, kudo në botë. Vizitoni planiim.al. X Factor Kids Albania mundësohet nga Vodafone, Fibank, Doritos, Intersig Vienna Insurance Group, Smalt, Comodita Home, Optika Luani, American British STEM Academy, Hako dhe Uj Selita. Të shijosh është e thjeshtë. Aroma flet e para. Dhe shija të ndjek në çdo kafshat. Kaq e thjeshtë. Sepse gjërat e thjeshta janë më të shijshmet. Hako, thjesht të shijshme. Doritos, tani edhe më cool. Provo shijen Cool Original me salcë kosi. Kërkimit në proces. Gjetur. American British STEM Academy ofron shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. E para dhe e vetmja shkollë me qasje bashkohore përmes teknologjisë STEM. Apliko tani për të bërë pjesë e provimit të bursës në datën 18 prill, ora 10, në ambientet e shkollës në Linz. Bëhu edhe ti pjesë e komunitetit të nxënësve ekselent. American British STEM Academy, aty ku e ardhmja fillon. Kështu të bësh pilatën. I kemi marrë nga koleksionet më të fundit të brendeve më të mira, për pak janë në zyrë për t'i parë. Besoj nga Optika Luani. Vetëm nga Optika Luani. Jo, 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 stop, s'jemi mirë. Ju përshëndes të gjithëve nga mjediset e reja të Class Beauty House. Nuk jemi më një studio, por jemi një shtëpi bukurie e vërtetë. Seksioni i manikyr pedikyr, seksioni estetikës, parukeria, në studion e make-upit, tashmë me mjedise të reja, me produkte të reja, jemi pasuruar me staf të ri, duke forcuar gjithmonë pikat tona të forta ekzistuese. Ju presim të gjithëve këtu tek rruga e Kosovarëve në zemër të kryeqytetit për t'u ndjerë më të bukura. Komoditet maksimal, çmim sensacional, dyshek memory, vetëm 19.990 lek, më lirë se sa e imagjinoni. Merr dyshekun premium me çmim minimal, vetëm 19.990 lek. Me dyshek memory, ju investoni në gjumë dhe kurseni në çmim. Vizito tani pikat shitëse në të gjithë Shqipërinë. Telefono në 0800 0808 ose bli online në komoditahome.com. Komodita Home, 11 vite që fle me ju. In the morning I wake, another beautiful day. I finally figured the recipe. Ooh, live for the moment. Ooh, live for the time. Ooh, live for the moment. Now you get yours and I get mine. Ndonjëherë një grip mund të jetë arsyeja për të festuar me veten. Me sigurimin e shëndetit, merr shërbim nga spitalet më të mira, brenda dhe jashtë vendit, si dhe kartën Shëndeti im me plot përfitime. Intersig Vienna Insurance Group. Festojmë të papriturat. Doritos, tani edhe më cool. Provo shijen Cool Original me salcë kosi. When you are inspired the right way, nothing feels impossible. That's where every dream begins. I feel like I'm living a beautiful dream. With the right support, everything is possible. It's great having Fibank with me. Fibank, the partner that supports me and you every step of the way. Fibank, Banka Ime. Vodafone Business Digital Plus është zgjidhja e duhur për rritjen e biznesit tënd. Bëj bashkë celular plus internetin fiks ultra të shpejt dhe përfito deri në 30% ulje. Dhe nëse dëshiron, shto Microsoft 365 për të organizuar gjithçka, më thjesht dhe më zgjuar. Vodafone Business, partneri yt i besuar në biznes.